Pas dhënave nga qendra kombëtare operacionale e emergjencave civile, në Agjencinë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, gjatë 24 orëve të fundit janë raportuar 14 vatra zjarri, nga të cilat janë izoluar vatrat e zjarrit në lagjen Mehaj, Bashkia Malësie Madhe, në fshatin Dushkarak, Bashkia Selenic, në fshatin Lekaj, Bashkia Rogozhin, në fshatin Prëngji, Bashkia Gjirokastër, në fshatin Blerimaj, Bashkia Kavaj, në fshatin Molisht, Bashkia Berat, në fshatin Pishporo, Bashkia Fier, në fshatin Novosel, Bashkia Vlorë, në fshatin Vilës, Bashkia Shkodër dhe në fshatin Shetaj, Bashkia Durrës. Në operacion për shurjen e vatrave gjatë 24 orëve të fundit janë angazhuar 246 forca operacionale të shërbimit të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi, forca armatosra, forca bashkiake, forca policore, punonjës administrative të zonave të mbrojtura, shërbimi pyjor, forca vullnetare, si dhe janë angazhuar 30 mjete zjarfikse. Aktualisht janë aktive vatrat e zjarrit në fshatin Malibard, Bashkia Kurbin, ku ditën e djeshme janë angazhuar forcat e pushtetit vendor dhe 50 vullnetarë. Vijon puna dhe ditën e sotme nga forcat dhe kapacitetet e pushtetit vendor. Në fshatin Sojnik dhe Tunj, Bashkia Gramsh, ku vijon puna dhe angazhimi i strukturave të bashkisë për izolimin e vatrës. Në fshatin Niç, Bashkia Pogradec, po punohet nga forcat e shërbimit mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi për shurjen vullnetare të vatrës. Të gjithë vatrat aktive shfillohen jashtë zonave të banuara. Ju bëjmë thirrje qytetarëve të denoncojnë pranë strukturave të policisë shtetit çdo rast të dyshuar për zjarrvende të qëllimshme, si dhe të tregojnë kujdes në përdorimin e mjeteve ndese dhe çdo aktivitet tjetër që lidhet me zjarre. Kujtojmë se zjarrvendja e qëllimshme dënohet sipas ligjit. Të gjitha forcat dhe kapacitetet e sistemit të mbrojtjes civile, si në nivelin vendor, ashtu dhe në atë qendror, janë në gatishmëri të plot për përgjigje ndaj situatave të shkaktuara nga zjarret apo dhe nga ndonjë fatkeqësi tjetër.